Së bashku në këtë udhëtim që premton emocione, atmosferë dhe magji. Një letër më ka ardhë, po prej kujt nuk e di. Filloi një reality show këtu. Goxha ime, qilu pak, rritë shtatin si bajrak. 2026-ën, secili dhuroi pak ma shumë dashuri. E hajde ja kelala, hey, hey. Zozi shumë, jam të pas problemi me na gjuhë, ju tregoj. Nuk mundem më të duroj. Një vit që më ka hap horizonte të reja në punë. A ke ndonjë dëshirë? E di baba dimri. Në bustie, osar, hosha. Unë do të shkoj në atë jetë e do ta kem gjithmonë me vete. Ato ishin e lotë e mi. Vitet e ardhshme do të jenë të bukura, sikur ato që kanë qenë deri më tani. Vitin e ri e fesoj më re. Jeta ime zemba thera, po të pres qikë se tri vera. Shka ka tre, shka ka tre, shka ka me pas kur me musje. Diçka do pyetje interesante. Jam e jotja prap të du. Mbushi prap me pije jama. Pyetja për pishmon këtë diç për ty.